Fëmija 2 vjeçar humb jetën, babai e harroi në makinë kur shkoi në punë. Babai 43 vjeçar, i cili punonte në një universitet inxhinierie në Catania të Italisë, po hetohet për vrasje nga pakujdesia. Një nga hetuesit ka thënë për mediat se tashmë është njeri i shkatruar. Vetëm qanë dhe s'di ta shpjegoj se si ndodhi diçka e tillë. Babai shkoi në punë dhe harroi djalin 2 vjeçar të lidhur në ndenjësen e pasme të makinës te parkimi i universitetit. Vetëm kur e mori në telefon e shoqja një kardiologe e cila i tha se fëmia nuk ishte në kopsht, ai u kujtua se ku e kishte lënë. I dëshpëruar ai vrapoi te parkimi i universitetit, po për voglushin ishte shumë vonë. Vapa mbi 30 gradë e kishte nxehur makinën shumë dhe foshnja kishte vdekur nga dehidratimi në agoni të tmerrshme. Fatkeqësisht rastet e tilla nuk janë të pakta, po në Catania ka ndodhur e njëjta tragjedi me një fëmijë 2 vjeçar në vitin 1998. Në SBA janë regjistruar 49 raste të tilla vetëm për vitin 2019.